i gjykatës për ta dërgu çështjen time për gjykim. Sigurisht unë nuk pranova gjykimin e shkurtuar, kërkova gjykimin normal, pikërisht i bindur se kjo është një padi e përgatitur e organizuar në zyrat e Partisë Socialiste jo vetëm të Shkodrës, por edhe të Tiranës, të cilët përdorin një person të dënuar për vjedhje dhe korrupsion dhe ndaj të cilit dhe për të cilin Kontrolli i Lartë i Shtetit ka bërë një relacion ku kërkonte shkarkimin për abuzime, Përdoret ky person për të ngritur një padi ndaj meje, thjesht dhe vetëm për ta përdorur politikisht në një kohë fushate elektorale. Çfarë qëndrimi keni lidhje me akuzën e ngritur ndaj jush? Sigurisht që nuk qëndron aspak në gjithë veprimtarinë time si kryetar i Bashkisë Shkodër, kam pas udhërrëfyes vetëm zbatimin e ligjit dhe mbrojtjen e interesave të bashkëqytetarëve të mi të Shkodrës. SPAK pretendon se keni injoruar një vendim gjyqësor. Nuk është aspak e vërtetë, edhe një herë sot patëm rastin ta shpjegojmë edhe nëpërmjet avokatëve. Kam zbatuar vetëm ligjin, por siç e thashë edhe në fillim, akuza dhe padia është e ngritur mbi baza dhe porosi politike, të cilat ju siguroj që do të marrin përgjigjen e duhur me 11 maj nuk do të na pengojnë aspak, as nuk do të na frenojnë dhe ngadalësojnë në rrugën tonë drejt fitores së 11 majit. A i druheni një dënimi për këto akuza të ngritura? Absolutisht jo, unë kam bindjen e plotë, kam bindjen e plotë që do të fitojmë jo vetëm këtë betejë, po edhe betejën më të rëndësishme për shqiptarët siç është ajo e 11 majit. Zoti Ismajli, besoni te struktura e posaçme? Unë besoj tek domosdoshmëria e zbatimit të ligjit dhe respektimit të tij nga çdo qytetar dhe strukturë shtetërore. Edhe një herë thashë, unë fokusohem tek padia e ngritur mbi baza politike dhe për përdorim politik. Kjo është më se e qartë, e kam thënë vazhdimisht, akuza është qesharake, është absurde, nuk bëhet fjalë as për korrupsion, as për përfshirje në krim të organizuar apo afera të tjera. Thjesht bëhet fjalë për një padi të ngritur ndaj meje për shkarkimin e një ish drejtori gjatë periudhës së unë kam qenë kryetar i bashkisë.